447 milion euro është fatura financiare që Shqipëria do të paguaj nëse humbej të gjitha çështjet që ka dërguar në arbitrazh. Me anë të një video mesazhi, Partia Demokratike ka bërë me dije se Kryeministri Edi Rama gënjen kur deklaron se nuk ka humbur asnjë çështje në gjykatën ndërkombëtare. Ka disa kohë që është ngulur në opinion ideja që ne kemi humbur arbitrazhe. Po nuk kemi humbur arbitrazhe. Fatura e detyrimeve të arbitrazhit e raportuar nga Ministria e Financave ka vlerën 109.5 milion eurove. Por disa çështje të tjera të hapura në gjykatat ndërkombëtare rrezikojnë të sjellin kosto shtesë për buxhetin e shtetit. Sipas të dhënave të përpunuara nga Open Data, detyrimet mund të shtohen me rreth 300 milion euro, duke e çuar kështu totalin në rreth 447 milion euro. Nuk kemi, thjesht nuk kemi. Si pas Partisë Demokratike, këto miliona euro nuk do të shkojnë për investimet në vend, por për dëmet e shkaktuara nga qeveria Rama. Imaginoni sa probleme të vogla dhe të mëdha për shqiptare do të zgjidhte kjo shumë aramëndse, që fatkeqësisht do të kthehet në një peshë për buxhetin e çdo familje, që do të detyrohet të paguajë papërgjegjshmërinë e Edi Ramës. 447 milion euro nuk do të shkojnë për spitale, shkolla, kopshte, investime në infrastrukturë, ndihmë ekonomike për njerëzit në nevojë, por për të paguar dëmet e shkaktuara nga një pakicë që ka shkatëruar ekonominë dhe po varfëron shqiptarët. Partia Demokratike i bën thirrje dhe strukturës së posaçme antikorrupsion që të hetoj me përparësi padinë dorëzuar në 8 prill 2021 nga Selia Blu për çështjen Beketi.